Debati për raportin 6 mujor të punës së prokurores speciale Katica Janeva nuk vazhdoi sot. Seanca e Komisionit për Sistem Politik dhe Marrëdhënie Ndërretniku anulua. Mos prezencë Katica Janevës ishte shkak i mjaftueshëm që kryetari i komisionit Vllatko Gjurçev t'i njoftoi deputetët e këtij komisioni se nuk do të vazhdojë me punë. Ai caktoi seancë të re për nesër në orën 11. Prokuroria speciale publike Katica Janeva është e obliguar të parashtrojë raporte, të marrë pjesë dhe t'i elaborojë raportet e saj para Kuvendit të Republikës së Maqedonisë dhe para trupave të tij punues, ashtu siç parashikon rregulloria për punë të Republikës së Maqedonisë. Dhe ashtu siç absolutisht është praksë pa përjashtime për dhjetra institucione shtetërore dhe trupa, përgjithse për punën e tyre para Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, deklaroi në konferencën e sotme për shtyp në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë koordinatori i grupit të deputetëve të VMRO-DPMNE-s, Ilija Dimovski. Socialdemokratski Qoj, specialno të javno obvinitelstvo, shërenit e plateni demonstranti në Soros i Katica Janeva, si usoglaseni, i koordinirani. Dëshiroj të ju përkujtoj se zonja Katica Janeva vet ka parashtruar shkresë se do të jetë në dispozicion të kuvendit në periudhën prej 19 shtatorit deri 30 shtator, që ne në mënyrë kolegiale dhe parimore thamë dhe ishim të gatshëm ta respektojmë, por dukshëm se ajo vet nuk do ta respektoj. Sipas tij, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, Prokuroria Speciale Publike, demonstruesit e paguar të larëm të Sorosit dhe Katica Janeva janë harmonizuar dhe koordinuar në planin, thot se si Katica Janeva të tërhiqet nga obligimi që të debatoj, diskutoj dhe parashtroj përgjegjësi para Kuvendit të Republikës së Maqedonisë. Nëse Prokuroria Speciale Publike dhe Katica Janeva nuk veprojnë në pajtim me kushtetutën dhe ligjet, ai potencoi se grupi parlamentar i VMRO-DPMNE-s dhe koalicioni për Maqedoni, më të miras që do ta pranojë shqyrtimin të çfarëdo kërkese dhe propozimi nga ana e Prokurorisë Speciale Publike. Prokuroria Speciale një ditë më parë u tha deputetëve se nuk ishte ndërmend të shkonte më në komision. Ajo ankua për mobbing nga deputetët në pushtet. Herën tjetër kur do të paraqitet ta prezantoj raportin, do të jetë në seancën plenare të Kuvendit.